Asnjëherë shumësua e vërtet e vdekjes së Pandeli Sotirit, një ngjarje tragjike e veshur nga misteret, dhe kjo ndodhi në vitin 1892, ishte në moshën 49 vjeçare. Thuhet se hodhën nga kati i tretë, edhe këtë realizuan qartjet antishqiptare të Selanikut. Përdorën bashkëshorten dhe vëllain e saj. Dinakria greke ka mundur të vjedhë vrerin e urrejtjes edhe brenda familjes Sotiri, e turpshme dhe e frikshme. Gruaja e Pandeliut ishte greke. Asgjë nuk dim për prindrit e saj, shkollimin dhe veprimtarinë e tyre antishqiptare. E megjithatë, ajo smundit ishte ndryshe nga bashkombatësit e saj, e pabesë dhe tinzare. Edhe prindrit e Pandeliut kishin pësuar të njëjtin fat. Pas vrasjes tyre, Pandeliu detyrohet larguhet në Austri, së bashku me vllajin e tij Koto Sotirin. Studimet e larta i kreu në Vjenë, ku diplomua për mjekësi. Atje mësoi shumë nga kultura gjermane, mësoi gjuhën e Habsburgëve, sikurse gjuhën frënge dhe greke që njihte shumë mirë, por asnjëherë nuk e harroi gjuhën e mamës, shqipen ton të bukur, sepse ai ishte themeluesi mësonjtore së Korçës dhe një ndër lindasit shqiptar që kontribuan në përhapjen dhe mësimin e gjuhës tonë, deri atëherë të ndaluar nga Perandoria Osmane. Informacionet për Pandeli Sotirin janë të kursyera. Mjafton të hidhni një sy te Wikipedia sikurse unë. Duket sikur një dorë patukshme ka dashur të fshijë gjurmë tek këtij mëmëdhëtar i mërëndritur. Po kush ishte ky njeri dhe ç'përfaqësonte? U lind në vitin 1843 në Selçk të krahinës së Lungjërisë në Gjirokastër, atëherë si pjesë e vilajetit Janinës. Së bashku me Petronini Luarasin mori mësimet e para në Qeshtorat nga i mirënjohuri Koto Hoxhi. Pandeli Sotiri ishte antar i Komitetit Qendror për mbrojtjen e drejtave të kombësisë shqiptare, të krijuara në Stamboll në vitin 1877, dhe degëzimin e këtij komiteti, shoqërinë e të shtypurit shkroi në Shqip. Në korrik të vitit 1881 u organizua në Bukuresht një mbledhje e detarëve shqiptar të asaj kolonie, të cilët formuan shoqërinë Degë Shoqërisë Stambollit. Pas krimit të kësaj shoqërie shkuan në Bukuresht Jani Vretoja e Pandeli Sotiri, të dërguar nga Shoqëria e Stambollit. Më 1884 mori përsipër botimin e të përkohshme së parë që shkruhej krejtësisht në gjuhën shqipe, Drita, që u botua së pari nga Petro Poga. Sidoqoftë, Sotirit ju desh të nxirrte një leje të re dhe ta rimërtonte duke e quajtur Dituria. Më 1887 Pandeli Sotirit ju mundsua leja nga vëllezërit Frashëri, që hapte shkollën e njohur si mësonjtori e Korçës, e cila u hap në shtëpinë e Mandit Terpos. Ju deshtikte në Greqi në të njëjtin vit, duke e lënë drejtimin e shkollës vendit të tij Thanasinës. Tër veprimtarinë e tij, Pandeliu ja kushtoi lëvizjes për çlirimin kombëtar. Dhe ndonë se studioi për mjekësi, ai u lidh me arsimin, shkollën, publicistikën, në shërbim të asaj lëvizje. Kudo i shkoi në Turqi, Rumani apo Egjipt, u shqua për aftësi organizative në krimin e shoqërive. Të revistave që kontribuan në zhvillimin e arsimit kombëtar dhe në edukimin e vetëdijes kombëtare. Ishte një nga 27 antarë të grupit që themeluan shoqërinë e Stambollit. Së bashku me Jani Vreton shkoi në Bukuresht si përfaqësues i kësaj shoqërie për ndihmuar shoqërinë e atjeshme. Me gjithë kushtet e vështira, Pandeli Sotiri punoi pa u lodhur në fushën e botimeve shkollore. Ai dha një kontribut të shquar në themelimin e shkollës së parë kombëtare shqipe, mësonjtori e Korçës, që u çel më 7 mars 1887. Si drejtori i saj, duke krijuar kështu një traditë mirë, sidomos në drejtim të udhëheqjes shkollës dhe të administrimit, duke qenë se ishte veti pari që dha në këtë shkollë mësimin e gjuhës shqipe. Rreth vitit 1870, Pandeli Sotiri u zhvendos në Stamboll, ku nëpërmjet Koto Hoxhit bien kontakt dhe miqësi me vëllezërit Frashëri, me Jani Vreton, Kostadin Kristoforidhin. Stambolli që kthyer në një qendër të vërtet pune, bashkëpunimi e miqësie mes shqiptarëve. Midis 27 patriotëve që themeluan shoqërinë e Stambollit në Bukuresht për të ndihmuar në mbarvajtjen e shoqërisë Drita, ishte edhe Pandeli Sotiri. Pas Bukureshtit kaluan në Egjipt, ku hodhën bazat e një pune të mirë për të ardhmen, për të lidhur me një shoqëri të vetme, Bukuresht, Stamboll, Egjipt. Me kthimin e tyre në Stamboll, shoqëria ngritur në këtë qytet 2 vjet më parë filloi përpjekjet për aktivitetin për shkollën që do të hapej në Korçë. I përfshirë tërësisht në lëvizjen natëtare dhe me një perspektivë të qartë për të ardhmen. Me gjithë kushtet e vështira të punës në atë kohë, u përkushtua pa u lodhur së bashku me tjerë në fushën e botimeve shkollore dhe ju përvesh punës përgatitore për themelimin e revistave brenda Perandorisë Turke. Nëpërmjet një veprimtarie intensive kulturore, Pandeliu formon shoqërinë Vllazëria Shqiptare.
e cila me pamjen kulturore që kishte, zori revistën Prometeu, duke mas pasur do të lejen për botimin e një reviste shqip, së bashku me Petro Pogën, që e drejton të këtë revistë, nga vitit 1883 dhe në 1884, mundën të punoni rrëth kësaj të përkohshme duke nxjerrë 12 numra, kjo kthye në një tribun për lartësimin kulturor të adetarve, të shoqërisë të tjerve, duke botuar lëndë historike, studime për fizikën, biologjinë, shkrime për autorët njohur si Victor Hugo, Emil Zola, Mozart e tjera. Në vend të Prometeut, kjo ndalua më 10 gusht të vitit 1884, nisit botohi revista Drita, ose Dituria, që ndimoj në përhapjen e idesë kombëtare dhe të njohurive shkencore në gjuhën shqipe. Kjo revistë u bë organ i dytë shqip pas fjamuri i Arbrit, që Jeronim Derada e boton të një vit më parë në Kalabri. Pas tërheqjes së Petro Pogës, drejtimin e revistës e mori Pandeliu, i cili u dallua për shkrimet e tij. Për referencat, statistikat botërore, pjesë nga romanit të ngjarat e Telemakut, me kushtin e domosdoshëm që përmbajtje e lëndës së çdo numri të revistës të dërgohej në Ministrinë e Arsimit Perandorisë para se të dërgohej në shtyp. Dhe me këtë rast Pandeliu i andron emrin nga Drita Dituria. Veç këtyre, hartoi edhe shkrimet antiklerikale. Kjo revistë kulturore mujore e përbër nga 16 faqe, e shprehte misionin e vetë, si në titull ashtu edhe në përmbajtje, misionin e madh adetar dhe iluminist, në përhapjen e dituristë shqiptare, të ndriçimit mendjes tyre, me njohuri nga historia e letërsisë, nga shkenca, shoqërore natyrore, sidomos ka matematika elementare dhe dituri natyre. Që në kurri artikull në parë të saj, theksohet dashuria për nënën, babain, motrën, vëllain, familjen, miq, të afërmit, që qojnë në dashurin për adheun. Një peshë të madhe zën në këtë revist shkrimet e Naimit, Sami Frashit dhe Jani Bretos. Dituria u bë njohur në Shqipëri, në Itali të Karbareshët dhe më gjerë, duke ngjallur një interesim mjaft të madh. Pandeli Sotiri është një personalitet i shquar i kulturës shqiptare dhe i mbar çështjes kombëtare. Organi që ai drejtoi përshkohet i tërë nga dëshira për t'u treguar shqiptarëve se ç'jan dhe cila është historia e tyre. Vëllezrit Frashri, Jani Vreto dhe Pandeli Sotiri bajnë peshën kryesore të shkrimeve. Ata kanë gjetur te Pandeliu adetarin e A, që kryen me kompetencë kulturë drejtimin e atij organi. Shkrimet e tij ishin në funksion të drejtë për drejtë të lartësimit kulturor të shqiptarëve. Ai trajton edukatën e punë, moralin shoqëror, problemet e arsimit dhe mendimin pedagogjik. Nderim këtij adetari të ndritur. Faleminderit.